si ri Francofota do të kenë një test të vërtet sonte, ku do të takohen me Ungarinë në një ndeshje miqësore. Kjo ndeshje do të zhvillohet nga ora 19:00. Si ka ndikuar trajneri i ri tek lojtarët dhe çka presim nga kjo ndeshje, do të flasim me të ftuarit tanë. Artan Foshin, tani më është edhe një menaxher i sportistëve, Ulpiana Emra, një kolege jonja, prezantuese e sportit dhe gazetare e sportit, gjithashtu edhe Emanuel Syla, kolegu jon, prezantuese e sportit dhe gazetare dhe redaktori i sportit në Klan Kosova. Mirë se erdhët. Normalisht, që pyetja po shkon për Ulpiana. Ulpiana e po ndeshin kundër Armenisë. A mendoni se ai nuk ishte test serioz si kur ky sot më? Do thot, se cila ndeshje ka rëndësinë vetë dhe se cila ndeshje është test në vete, pavarësisht kundërshtarit. Ka qenë test për trajnerin, pasi ka qenë veç ndeshja e pare ti dhe i ka marrë ato hapat e para me futbolistët që i ka pasë në dispozicion. Mendoj që nuk e ka pas normal mundësin me bënë në i farë ndryshimit madhe dhe kërkush s'munët me pritë një farë ndryshimi shumë të madhë që në ndeshën e parë që ajmi bo ato prekjet edhe atë magjinë se na e kërë na shqiptarë më doke dhe kërë na pak shpirtin në fit edhe dojnë avish më njëherë me po atë farë ndryshimin drastik. Me gjitha të po menoj që hap pas hapi edhe trajneri i ri kam i bo ato ndryshimet edhe definitivisht sot është një test shumë ma serios se sa i pari, po po besoj që mësimet e parave që ja ka nisë më marë edhe preja asa ndeshje edhe sot po besoj që ka me pas atë hapin e dytë që ka me marë. Artan, qka kishtë ndryshe në ndeshjen kundër Armenisë? Po, normalisht ashtë kërë po më lojën, a gjithë jemi ashtu si në pikpytje kërë fillon një trajner i ri edhe me shikut ashtë se taktikisht a është ma i mirë se ata që ishin ma përpara, po si është ashtë, dhe më thonë, me lojtarët i ri, u vrej që, dhe më thonë, është një trajner, dhe më thonë, shumë rigoros. Fakti lojtarët e vjetër, trajner është i ri? Jo, po menej në polet. Ashtë të bubjan, nëse i referohemi kësaj listës formacionit. Po, e mendova kështu në aspektin edhe të eksperiencës, se është një trajner që i ka përmbi 600 lojt menagjume, edhe, dhe më thonë, jo rastësht është edhe në këtë pozicion, se tash edhe Kosova nuk mënët me marrë dhe qëfar do trajnerin, nëse nuk i kemi pas kushtet financiare ma herët, për me marrë një trajner cilësor, tash ka ndryshu gjanat, unë e di që përshamë dhe Federata Futbolit Kosovës ka pas bëgjë shumë probleme për me bo një përzgjas. Ashtë shumë kam pas... Jo, kam pas shumë emra në tavolin, edhe kam pas emra të trajnera shumë të mirë, italian, gjerman, francez, etjere, etjere. Kështu që më pomenej që ju ka desht Kosovës një trajner gjerman, na e dim që gjermant janë... Qka këtë disiplinës? Shumë e kanë disiplinë, ndorën zemër, po i ka dhe sukseset. Ta është pomenej që po bazona pak edhe në deklaratën e Vedat Murishit, ku e tha dhe vetë që me gjithë respektin për krejt trajnerat para prak, po del që me strategji, me taktik, është trajner maj pregaditën dhe maj mirë, dhe uroj me zamër që për në me ka me përcjel kjo që e tha Vedat. Emanuel, lista e lojtarëve, nëse i referohemi ndryshimit gjeneratave, vlen shumë për me dëshiru, të e marë parasysh se nuk kena te për prurit treja. Qësh e komentan të për shembul faktin që Valjan Berisha lua në pozitën e mesfushorit defanziv, zakonisht a i ka pas pozitat kër ka lutë si sulmus krava, apo mas sulmusit. Valjan Berisha është ndër vëdlistët e parë që ka vranë në Kosovë. Valjan Berisha ka qenë potencial me lutë për Norvegjin, e ka qenë iftumë dhe ka lonë për Kosovë. Valjan Berisha, më sarojmë që ka merita tjash zakonshme për grupin e vëdullizit që i kemi. E konë Valjon, e shaj patrioti që i konë para disa viteve, që ne në ka pëlqy shumë atërë, e tash po e kritikojmë për shumë. Pa, na pëlqem performanca e sti momenti, dhe në basë performancës a meritan me qenë pjesë e listës. Po, une nuk muj me gjiku, po veç do është ta me thonë në ato që kush u konë Valjan Berisha dhe kush është për Kosovë, në mënë që atë aspekti ka meritat për mu kështu t'jash zakonshme, pa kontestushme. Êshtë i njëti që ka qenë kërë do është me pranë në Kosovën, edhe kërë ex-futbolista tjerë, jo me refuzu Kosovën, përse kanë qelë asë telefonin. E valion e konë qaj që ja ka qelë dherën dhe i ka thonë po Kosovës. Dhe në tash,
pse duhet me kontestu se cilën herë Valionin, okay, e ka pas një lëndim që ndodhë se cilë futbolist kërën. Edhe ki shumë futbolist që ndoshta s'kthejnë kur formën që kanë qenë. Por Kombëtarja nuk është vendi për më këthi në formë. O, kush me lënë vend Balon Berishës? Po, ka disa lidarë. Nuk të përsho që për e hagon e ka një opcion. Jo, kush me lujt, po kisha dash më ndërlidhë se tash se cilje kena mendimin tonë në fund ditës edhe jemi këtu për me dhonë mendime. Okej, Valion Berisha ka qenë dhe ratat partë që e ka pranu edhe ndoshta u koni farë shambulli shumë i mirë se qysh duhet me u dashtë shtetit. Me gjithatë në qëtë moment, a i lisë nështa duhet më konë, po unë nuk menoj që duhet me lujt nëse nuk është në formën në formën e duhur për me lujt. Mundet me pas opcione tjera, ka lojtarë që cilët mundën me dhonë, ndoshta ma tepër, ndoshta është minutajët e prume për menimin tem, tash nuk bërë mja hup kur merita dikujna që ka sakrifiku e ka bu një hapë. Po flasim gjithë mu për një sport që kësyrë ka ardhëmja, jo ka e ka lujtë. E pikërish që aty doshta me dojë që mundën shumë lojtarë tjerë, du me thonë me zavendësu, shlirë, po dhe lojtarët dhe për Superligës, se unë edhim të në matë madhën e kam që lojtarëve të Superligës nuk i jipët ajo hapsira e meritume. Një Valion Berisha, okej, që tash është këthy, edhe është këthy edhe në skuadrë, po as me skuadrën e vetë nuk ka pas paraqitje në ndeshje dhe kalume dhe kalujt për Kosovën. Faleminderit për krejt ato që i ka bo Valion Berisha për Kosovën dhe risat, po gjithsesi mendoj që ka pas lojtarë, sidomos edhe Superligës që janë konë fantastike dhe kanë mujtë me lujtë shlirë në vend ti. Po, vetë prezenca ati në përkot gjatë në kampionatin austriak edhe një uja gjusë Gjermanion, dy faktorë në cilë të e kam bështet ftesën e ti në këtë rast trajneri Franco Foda, të e marë parasysh se e një qatë sistem të lojës, do të kjo ka mujtë me qenë një prej arsujetimeve. Për cilë të janë lojtarë tjerë që si pas te kanë mujtë me qenë pjesë e kësaj liste, normalisht në vlerësojnë pozitivisht fitoren e Kosovës, për përshikojmë se shka mujna me bo ma mirë. Po tash me qenë se janë ndeshje, dhe më thonë, jo për pik, jo ashtu të vlefshme për ndonjë kampionat evropian ose për kualifikime, tash treneri e ka të hapësirën për me provu lojtarë, dhe më thonë, edhe tjerë. Tash, oke, okay, kuptoj se me një anë për shamë dhe shlonë jashtë listës edhe Ermal Krasniqi, ku për momentin është të e kalu një super formë. Florent Hasani gjithashtu që janë treshja për shtatë e Albion Ramani, Ermal Krasnici dhe Florent Hasani janë një prej treshjeve më të rrezikshme për momentin. Florent janë shtyn pozitë Valionit, do të vesh mos t'ingatroj. Jo, na po flasim për përgjithsisht formacionin, jo vetëm për Valionin. U lidhëm atë. Unë po mendoj që është edhe kohë një kokdhëmbje edhe për trenerin se kanë më marrë formacion se na shtana në këtë kondin e shikusit, për shambull, e kemi shumë letë me kritiku trajnerin se nuk e murë këta, nuk e murë ata, po jo ma mi se ajë vetë, sepse ka potencu vetë ajë që ka ulltu, po thuj se në se cilin shtetë për me po vetë formën e lojtarëve se si jënë, dhe më thonë, aktualisht. Edhe në pëmënej që nuk është trajneraj që ka gabu rastësisht për me lonë dykon jashtë edhe për me i përzgjedh ta lojtarë. Unë menej që trajnerin, kër e shfos një list, do më thonë bindet, edhe mundot edhe neve me na bindë që qita jenë adekuat për këto dy lojte ashme, për shama. Një qështje që nuk jena bindë kërë dhe kësha dosh me fillu me Emanuelin, është qështja e Dënzhe Grovës. Me një moment caktu me Dënzhe Grova u trajtu si delja e Zeze Kombëtarës. Pastaj vendin e ti e zuri Gliha. Tash a i kena largu delet e Zeza prej Kombëtarës edhe a mendon se kjo është momenti kur lojtarës që i kena ma perspektive dhe ma i shtrajtin tre gralisht e ka momentin për me eksplodu në atë zhargonin. Dënzhe Grova është i dëshmun kërën, po në e kemi por në vazhdimësi paraqitjet e ti që farë për shtypje kanë lanë në kampionatin franceze, kemi po pa tjetër që Lili e mbështet në aspektin medial ose në rrjetet sociale që i poston ato pjesë highlights, driblimet e Zhegrovës, po ashtu edhe yli. Ka qenë federata e cila në faqet e saj zyrtare, vetë federata franceze që ka bo disa postime, për të më thonë është i dëshmum. Delet Zez nuk e di është, nuk isha mujtë me thonë cilë është, se kisha thonë pa problem, po këthena edhe njërë të Valjoni. Në më thonë, e kemi posë një moment Milano, kose ka shti me lujtë fare i Ibrahimovicin për e ka mojtë informacion për arsye tjera. Në nëna, kur nuk mujtë me ditë pse e monë një futbolist saktum, një trajner. Nëse Valion Berisha ju ka mbijetu 3-4 selekturve, ka diçka këtu. Në basi që
Më falë, nëse u konë, ok, që e paska përkro Albert Bunjoki, e paska përkro Bernard Shalondi, e paska përkro Zhiresi, e përkro Fuda, më falë, katër selektorë, nuk mujnë me, nuk shkon kungull imbi u i gjithmonë. Më donë, Valon Berisha, ka diçka që ju mbjeton katër selektorëve. Por, nuk mujnë me ja kontestu. Nëse e shojmë prej momentit kër Valon Berisha, në këtë rast, për e marim... Jo, që apo du me thonë që mundën me pos atribute, jo, ose kontribut, jo vesh në fush duke lujtë. Mundën me shenë lider, mundën me shenë një dhes, mundën me i doshtë për motivim, do me thonë, mundën me pos shumë rrethon atyra që ndikujnë anë me shenë në formacion. Këto vesh po e tha. Po është njëni për shkaktore, për thëmë në sensin pozitiv që shumë lejtarë, për shambull, kam pranu ftesën për me lutë për Kosovën. I kreshtë, në punë kur ka orë kjo konë superstar. Ose, për shambull, nëse zgaboj, për mësëmni, vlajt im do këtë ka përgjithë. Sakt, o, për Norvegjinë. Kjo jo. Mërgjimë, për shambull. Po, edhe tash, për shambull, Valoni ka qenë shumë... Vetoni. Po, edhe, më thonë, në këtë rast, Valoni ka qenë shumë insistus për me lutë për Kosovën, edhe nëse jo kujtohet, për shambull, ato fillimet, ka pas shumë probleme edhe për stadion, edhe ku me i zhvillu stërvitjet. Nuk kam pas ku me ullë pu. Dhe ai ka pranuar edhe ato kushtet që ka qenë pasë shumë... për më arë dhe lejtarë tjerë, për me lujtë për kombëtarën e Kosovës, edhe dhe me thonë, ashtu që shetë cekët e dhe që nashta dhe vetë prania e ti në fush, dhe me thonë që na nashta dhe nuk i dëgjojmë, për lejtarët flasin e për fush. Pra te po thonë që ka diska që ka ju kam bjetu ka të katër selektorë. Po, a i vjen... Ka rritur tjetë aty për ka që mandoat të trajnë... Mundet me ju pëllqy katër selektorë. Edhe së është maj mire, nuk është maj mire, Valon Berisha. Këto e dinë edhe ajë që së është maj mire informacion. Po diska ka aty, ose si Kolulli. Kolulli, ajo është ajgare me lujnë katër pozita, ku e ka lujtë Shalondi. E Kolulli u konë deli a zizë në mene. Tash me Fodën? Kur të vjen trajneri ri, gjithmonë e sjellat freskin edhe vjen ai motivimi, vetë kom lujt me vite edhe e di shumë mirë qysh çfarë ndjenje ta jep trajneri i ri, motivim, don me dëshmu veten, don me tregu që jemi të bashkum normal. Ata janë kujnë gjithmonë të bashkum, se kur të vjen dita me lujt për shtetin tënd, aty doshte s'doshte. Nuk dija kanë qenë bashkuar mjaftushëm, kuptimin që... Nga pamje që pam, ditëve të fundit janë më allegro me zvete. Së dita është pak edhe vetë federata që ja ka njësë më nga tregu më shumë se që ka përbojnë ata, se dhe rëqëtash nuk ka posë edhe shumë, dhe më thonë, postime si ditë të fundit. Me gjitha të e mira është që fakti që na përshojmë një pozitivitet, që përshojmë një energji mjaftë mirë, dhe më thonë, brenda komtarës, përshojmë që jënë të bashkum lojtartë, ato problemet edhe kur të vinë humbjet, gjithmonë kërkohet ajo delja e zezë, kërkohet më gjithë problemi, mandej edhe mes veti nuk është ajo atmosfera e mirë, me gjitha të fakti i trajnerit ri, që po besoj që e thashe dhe në fillim, është dhe shfilimi, edhe nuk mujmë me pritë mrekullin që nga momentet e para, por shumë po besoj që një trajner me shumë përvoj, edhe një trajner autoritativ ju ka dasht kombëtarës tonë. Edhe pikërisht kjo kuon ajo për mendimin tema, ajo pika kyqe, që duhet a i me thonë fjallën kryesore, a i me menajgju krejtë komplet, edhe mi ja u dhonë një farë për krahje lojtarve që ata po besoj që vishë pak vetbesim një duhet se kualitete, pedim krejtë që ka kualitet, të thëtë. Po për shumë, kur të folim të kualitetet, ashtë për shambull, one pash deputimin e Arber Hoxhës me kombëtarën e Shqipnisë, një lojtarë jashtë zakonisht i mirë, ata për të regojnë në ligën e krahësisë. A me ndëni se në qëtë moment, në ashtë a ishtë doshtë, me ardhë hapsira pikërisht për që ata lejtarë, për shambull në vend të Elbasan Rashanit, me ardhë dikush tjetër, se e kemi pas Elbasan Rashanit në kombëtarën, nuk është që ka dhoni kontribut të jashtë zakonshëm të pak të mprej kondit tem. Nëse i referohemi ekipit 2014-ës të Shqipëris, ose 2016-ës për i referohemi që është edhe ma mirë, vetëm dy lojtarë prej ati ekipi ftohen edhe sëdë. Ata janë Berat Gjimshiti në Zgaboj, edhe Arlen Dajeti, edhe Sokol Cikaleshi. Na i kema tri gjeneratën, kjo dalanës. Jema tri, Celina Korsë 17. Po flasim për një gjenerat... Po, edhe mësë pas kua me indru fare, se kreshkrejt janë të for. Po, për mërena që asaj kohë, ka posë edhe plët lejtarë tjirë Kosovar, në dërta është Mirlen Dakoj, cili në pamundësi të inkuadrimit për Kosovën e ka lypë në Shqipëri, është Arbnër Muja që e ka butë njëtë në sen, tash edhe Arber Hoxha. E ndërën dokon me Albion Ramonin. Tash,
çështja është ndron dokën me Albion Ramonin. Ja, ja, se po volim konkret. Kan karakteristikat e ndryshme. Ndrohet Albion Ramoni me dokën. Tash ose me Vedat Muriçin, apo ose Sar Çefol, a mendon se ka vend për opsion vetëm ta përfundoj pyetjen. Ta përfundoj. Jo, s'ke pyetje, ke koment. Ky, jo, ky ka viti 2016, do të thotë, krejt gjenerata e cila e ka kualifikuar Shqipërinë janë ndërru. Edhe sot jena në vitin 2024, 10 vjetë mas gjeneratës parë, në zgaboj e kena edhe fotografin e gjeneratës parë cila ka lytë kundër Burkina Fasës. Edhe aty ka ndrimet lejtarve. Po amen, dëni se mërëna të saj kohë, na ishtë dashtë komplet me ndru formacionin. Të e marë parasy se ka lejtarë që po na iken. Shukët ashtë këto ike e lejtarve, më këtë di se këna mja drejtu gishtin se dykosh do të me marë në ashta përgjësin. Se për shembull me tik për shembull lojtar superior për mua si Doku, Muja, pastaj Arber Hoxha etj etj, po edhe po flas edhe për të kaluamën, se sinqerisht ata janë ashta me thonë ai temeli i Shqipërisë. Domethënë jo rastësisht u kualifiku Shqipënia se me merit, domethënë Doku erdh e bani ata asistin edhe ndoshta asistin kryesor e ka bë që u kualifiku Shqipënia, dhe më thamë, për matutje. E të të nga pas ka vitë, Doku? Po, normalisht që po. Gjithë ajo asë është, dhe më thamë, është e pa diskutushme. Sa i përket për shama dhe letarëve, tash për shama që i kemi, që kjo është shumë foto e mirë, se... A dhe pëse është e mirë kjo? Emanuel? Kjo është e mirë se mas pari e të regon një energjit mirë, që shëthate Ulpiana, edhe kështu do të me konë ketë letarë, të apëdin. Dhe pa marë për asysha se që ka ndohet brenda, se nështë anë në herë, kushe ka përjetu në djenjën e lojës, në përgjithsi lojës vest futbolit, se në këtë rast dhe basketit, lojës që ka në kolektive. Por a ka ndohet më herët këpër që a fejmë kështu, pëse bashkë këtë moment? Po, po, ka ndohet, ka ndohet. Po, dhe shta me thonë, se nështë a kanë posë mos të marveshe. Por a në një që më rritë pak me dekëra S'mendoj që treneri pikërisht, po fakti kush do më konë, cili do trajneri ri që vjen në një skuadër, e s'jel këtë farë freskije edhe motivimit e lojtarët, edhe normal që kanë më konë shumë matë bashkum, edhe ata jënë të vedishëm, edhe ata dojnë si na që shjemi të edhon mendimin se qka duhet më bo ma mirë, edhe ata dojnë me bo diqka ma mirë për vendin e tëne. Nuk kemi dyshim kërkush për këtë gjo. Edhe për që ato pëmenoj që edhe ata, nëse eventualisht për shkak të energjisë, mu i me thonë thojza, negative që ka egzistu në ndeshjet e fundit, nuk e kam pas këtë atmosferë, tash me ardhin e trajnerit të ri, ka ardhë një farë energjie pozitive, edhe pëjshojme dhe këto fata, që me të vërtit është me si. Ta aprovan në Artoni. Po, pajtohna, po disa trajner kanë dështu për me sjellë qatë energjin e mirë, se për shambull shumë ka rëndësi të madhe trajnerit, se dikush mendon që lojtarë të e kryen punën fush. Jo. Ata e krynë në fush mirë, po është dyko shatje nalt, do më thonë në këtë ras trenire që ju të regonë për shamëll shumë gjana taktike, teknike, si mu qasë në loj, po edhe atmosferën, do më thonë. Ka shumë rëndësit ma dhe atmosfera, do më thonë që kjo disponimi mes neve. Se nëse na hina me një disponim të mirë, edhe nëse bojna gabi me trona, do më thonë prapë kena më qunë njën i tjetërin, që a thojna me një shpreje pak ma populore, me nëzirë për loqit, edhe mi u këthy prej disavantajit në avantaj. Që kjo është qaj treneri që duhet, do më thonë, me ndiku direkt në psikologjit lejtarit. Po, të është ta mund të lidhë të puna e trajnerit edhe të Kombëtarja e Shqipënisë. Për mendimin temë, në funditës në Kombëtarja e Shqipënisë është edhe ajo është e jona. Edhe lojtarë tonë, po mendoj për mendimin temë që normal që kanë drejt me zgjedhë. Nuk është humbje në funditës. Nëse një Kosovar ljumë për Shqipëni, nuk është një humbje. Se ka shumë lojtarë të asaj pozitët, ti e ki një Vedat Muriçi, e ki një Albion Rahmani, cilët kanë me pas apsiren edhe mundësi me lujtë në sulmin e Kosovës, po pse jo, Kosovar, qatë shumë ka Kosova futbolista kualitativ, sa e manë edhe një komtare, edhe një komtare, edhe një komtare. Ma dhe kapiteni që i kualifikojnë është e Lëriksona. Kështë që e manë? Edhe ndër pikat kyqe të komtare se Shqipëris, kryesisht jonë Kosovar, është edhe Ardiani Smajli që është shtyl e Shqipënis, edhe Ramadani, edhe dë thëtë, për mendimin tem është me të vërtit një
Okej, okay, knatësimi pa dhe Kosovart edhe me lutë për Shqipnin, se funditës Kosova, Shqipni, Shqipnia, Kosovë, kretë letë lujë, një të knaqën, na knaqën, na gëzohëm për të dhja. Na kretë gëzohëm. Po, te trajneri, unë e dashta që të mund dërlidhë. Unë e mendoj që ndryshimi, pavarësisht të kretë formacioni ka ndru, shumë gjëra ka ndru, i përmendet tek Shqipnia, po po mendoj që pika kyqë është trajneri, do thotë për zgjellësi, Silvinjo, ajo është Ajo është ajo pika kyqe që krejt ndryshimet e mundshme i ka bo. Edhe nëse ne i kemi fatin edhe fodat jetë në atë nivel, atëherë do ta kemi edhe Kosovën një si Shqipninë. Pavarësisht që kanë shkuar ata, unë mendoj që çatu çatu është cilëtitë. Emanuel, çfarë Kosovë presim sot sipas teje? Një bastant. Ndër Hungarisë. Oh, shtirë shumë. Kuptohem, nivelli i Hungarisë dhe i Armenisë janë dy... Hungaria 13 ndeshje në Kombje. Hungaria është... Komtare cilë e ka shkaktu humbjen më thellë në histori Anglisë. E kam posh 4-0 më emble. Hungaria e kam posh Gjermanin. Ka barazu me Francën, me Portugalin, me Italin. Në më thonë është, jem të folë për një trener si Rusi, që është në krye të kësaj, në Hungarisë, edhe për ata që janë adhurus të mënyrës taktikit lojës, Rusi është genial. Në më thonë, me ata futbolista, me më posh 4-0 Anglinë, dush me konë diçka ekstra. Edhe kjo nuk ka ndodhë vesh njëherë, po i kam push disa komtare si që i përmena. Unë kështë normal që jam e Kosovë, në më shumë shtirë. A bërë një pas të rritje? E si do mos me një stadion ku janë 60.000 shikus, është shumë shtirë. Por edhe shqiptarë do të ketë atë, pra një shqiptarë do të ketë. Po do të ketë, pa tjetër, po shumë shtirë. Nëse apo do prognozë, jo, nuk menoj që fiton Kosovë. Po nëse i krasojmë... Kam qef me fitu Kosova 5-0, po, nëse dojmë konë objektiv... Me kohë klejtartë, nuk është se Hungaria ka shumë ma shumë kualitet. Po, për atë unë e përmena Rusin, për atë se mënyra si Lunaj nuk ka nevojë me orën shprejë ndi vete, përmendi edhe në konferencë. Ashtë arë një rëllë momenti ku është Kosova tash, hala e pa... Edhe vesh një diçka pak friksona, se zakonisht trajnerat e ri kur vinë, të pjesë atmosferës që u falë, trajnerat e ri tentojnë mos me humdeshje. Edhe pak po frisona që foda ka më mbrojtë shumë, se nuk donë me humdeshen, edhe po menoj, po frisona që ka me hup, që ajo mënyra e lojës që ka bu Kosovë ndeshje tjera, për shkak të trajnerit që nuk donë me hum ndeshjen e pare fitoj, debutoj me fitore, po Kosovë s'ka lujt mirë me Armenin. Shumë mirë që e fitoj, ka lujt vesh me fitu. A fitojmë, barazojmë apo humbim? Unë menoj që Kosovë nuk mundet me poshtë Hungarinë, me ndoj. Ulpiana? Po shpresoj një barazim. Artan? Kosova sot ka me fitu që mërë njësë ka me omarë. Ishala. Okej. Ma shumë përkëm qefë një paracitje sa matë mirë, qështë dojë që përfëndon rezultati, për shpresojmë që me pa një loj shumë të mirë për Kosovës, qështë vjam rezultati, është misur. Ja, shumë mirë është me fitu. Ajo mirë o me fitu, po nëse lojnë mirë, edhe një parazëm. Me qenë se stadioni është i madhë, shikuzë, do me thonë, ka me pas... Pas e kemi edhe një gjysore ko me full për këtë. Edhe që kjo ka me bo që me kam i befasu. So. Ose një, ose, po du me thonë 0-1 ose 0-2. Faleminderit shumë, urojmë që ta kemi një fitore sonte. Faleminderit shumë që ishit sonte sot me ne për të diskutuar për fatin e Kosovës sot. Faleminderit shumë. Do rikthehemi vetëm pas një bloku të shkurtër publicitar me blokun e fundit për edicionin të sotëm të Kosova Today.